As një vot të mdoshit. Tom, ja ku po të them pa gjithë të e burra dhe grave, në qofë se ka njëri në Shqipëri që ka punë me Zotin, jetë ti dhe Vilma Nushi. Ju jeni të dy në origjinën e të gjitha dhimbjeve, e të gjithë smundjeve që nuk vjekohen nga ilaçet e skadura që kshisin treg. Ju jeni mumuth të tregut, dhe aq më keq të them, mos shtro iftar me para të vjedhura. As kërkum. $3.500 tendra fiton Vitaj. E kuptoni ju vetë? Bashkë me Vilma Nushin i fshin ilaçet. Nuk ka më ilaçe në Shqipëri vetëm ilaçet e tyre. Ilaçet e tyre janë si ato. Ndaj dhe hiqdor nga kjo fushat, njeriu që shkon dhe të ble parti. Keni pa ju? Shkon e blen partinë e tjetrit. Qatë më? A më në të në taka. Po kjo është e vërtet. Thani 2 fjalë për ata ish për Amerikanët e mi. Ramiz, Fatmir, e tjerës, hiqni tani, e morët vesh se ku shkoj Donaldi, se ku po shkon dhe Kimi, mos vazhdoni gënjeshtën e Lulbashës, se nuk ka gjë më turp të gënjej Lulbasha nga mëngjesi gjerë në darë. Të gënjej që po t'ulli dhe të mendoni sa herë një gënjyë, ju sinit Zot t'i numroni. Ktheuni, mos vazhdoni betejnë për Edi Ramën, se është çdo vot. Për ta është vot për Edi Ramën. Çdo vot për këto partit kundër opozicës është vot për Edi Ramën. Ndaj dhe shkodranë dhe shkodranë, njerëz të mençur, burra dhe gra, asnjë vot për ta. Votoni Aleancë për Shqipërinë Madhështore, votoni për Partinë Demokratike. Partia Demokratike ka një rikthim madhështor. Partia Demokratike u dëshmuë forcë e idealeve tuaja, forcë e Shqipërisë dhe shqiptarëve, rreth Shiu, rreth Shkodra, rreth Shqipëria.